deputet, ose po, pezon, po bjen, me mendimin tim ka më shku 80% tash. Mendimi im, edhe këtu ka m'ja bon, mone në men se diaspora ka me hy pa aeroplanave, kerreve me ardhë, e ka me i terë edhe një herë këta. A menon që ka me lonë zgjedhjet korrik, bashkë kur të vinë? Vallaj, jo, nuk menoj unë në atë, po edhe sot, edhe pa korrik kanë më ardhë. Edhe sot... E çka do të duhet sipas teje, pas Alila, do zgjidhet presidenti, a do të ketë zgjidhje? Jo, unë i shoh zgjedhjet. Zgjedhja? Unë i shoh zgjedhjet, zgjedhjet të arsyeshme. Vetëm me mendoj, gjithë ku mendu dhe ala mendoj, se Amerika i tha të ullë se që kjo që të punën e ka dhe u kry puna. Se ku na që që nërë... Gjynah ky vend me shku për zgjedhje, me zarf. Fukarallak, o, pas jo, Alil. Pa, Qa ki me i bo, ti kur i ki të papërgjegjshëm institucionet, i ki njerëz të politikës të papërgjegjshëm. Unë tash nuk e di, qysh mund e fajson një parti që i ka 51.10%, mund e fajson një parti e i thu ti, unë jam këtu me 10% a 15, ose 20, unë ti duhe me taku kryetarin shtetit, ti duhe 10 ministri, natyrisht që ai nuk donë. Hej, rikthehemi edhe ne te te pyetja, më fal që po po të ves shumë, po s'e kam çare, e kam po obligatim më të vet. E çka nëse të thirrin këta prokuroria? Të ka më thirrin, më thirrin prokuroria ti çdo fjalë flas. Unë e kam dhënë edhe një mendim timin në ato. Çka ka më thonë prokuroria për këtë punë, që as as onër ajo po mend më ka shkuar onër. Po s'ko shatir për të konë, po, jo, po, po flas në këtë kontestin politik si i pushkatum. Konteksti, me konë atje të kishë pushkatum, kontekst politik, këtu, po, po, kjo një farë forme është, janë tu i bo atentat mi këtë grunë që ka folë këto fjalë. Një farë pushkatimi politik janë ka ja bojnë. Nuk ja kum folë unë, i ka folë kjo. Dhe unë, që kum pas me bo, paramendo ti, një gruje, një familje, një politikanje, një kryetare shtetit që e jep djalin thu, edhe shkon në parti ti, unë jam kon inicius me shku ka jetë parti të saj. Se s'e kisha çu kurrë te Donika, as të atje. E tash dole po më thot dashti më vra Halil Geci. Po vallai mator, pasha Zotin s'ku po kur. E çka kini mesazh Bac Halil me thon këtynve që janë në krye të shtetit? Me thon pajtonu, a çka kemi me thon? Jo, mesazhi jem është duhet mu pajtu se jena në krizë. Paramendo ti sa telefonatat më vijnë, bojnë be njerëzit që janë mërgimtarë, thot nuk po na merr gjumi. Pej kuj? Pej politikës mbrapsht tonën. Kjo një turp, i ka 65 deputet, i thot shko zgjedhje n'dash të bajon. Këto janë miliardat, 1 miliard e 600 milion, po flet, po flas sipas opozitës Serbisë, që Čedomir Jovanović, që do që i kam dëgju, janë shpërnda për me rrzu Albinin. Kjo po ka është vazhdimësi. A po i kupton? Serbia ka investu me rrzu Ka investu me rrzu, me hjek Albin Kurtin. Prandaj, unë instinktivisht gjithmonë, si familje dhe si person, jam me të ligun. Një Serbi në shpinë, një Kosovë në shpinë, një Shqipni në shpinë, një Rusi në shpinë. Ky ka me qëndru. Po, çka bo gjë. Po flitet që ka pos zëra që demek kanë ardhur do njerëz prej Amerikës e i kanë thonë mos e hekni Vjosën se Vjosa na vyn këtë moment. Çka mendon? Unë kam dëshirë me kon aty Vjosa në arenën ndërkombëtare e ka përfaqësu mirë, thash pore po them tash, në politikën e mbrendshme, guzhu me ka bo. Pse? Guzhu, s'ka më zgjo, s'ka lonë, s'po lonë kjo pa bo për politikë të mbrendshme këtu. Le këtu, në arenën ndërkombëtare s'ka shkëlqy. Unë p'i du Amerikën mik me ka, s'pi du, p'i du Kosovën NATO. Po. Nuk p'i du unë çka flasin fjalët rrugëve. Unë mendimi jam, me tho Amerika, me gjithë qef kam dëshirë. Po kjo do të mu distancu edhe prej atyne fjalëve. Edhe mu që më ka, që më ka, më ka, më ka.